orizit, logjikisht kur e mendon për shembull mundesh me thonë pse uji i orizit, për arsye se aktivizohen enzimat tretëse, edhe të njëjtën kohë për shembull komplet mineralet që i përmbajnë orizi i liron në ujin normal, ato toksinat që ka mujt me përmbajt metale janë largu gjatë qëndrimit në ujë. Ndërkohë, Lin, kjo është mënyra që largohen toksinat prej orizit për me e lanë para se me zi, e lanë orizit mirët masit zihet apo këtë që nuk është i ziher? Pastaj largojmë këtë langon, edhe orizin munduam me largu komplet që të lang, mujmë edhe me shpërla pak orizin. Pastaj me zi. Pastaj me zi 30 minuta. Unë e kom zi paraprakisht në shpe. Po. Dhe i kom shtu xhenxhefel gjatë zirjes. Kjo është uji i orizit. Më thanë sasia që e kemi marrë, diku afërsisht 250 ml. Nuk ka kjo oriz kur mirret me këtë qëllim, nuk ka vaj, nuk ka krep, nuk ka asgjë. Jo, absolut, hiç kurrë, vetëm uji edhe orez, po. Shkon një lugë orez me një filxhan ujë, kështu një treta afërsisht, ose edhe ma shumë, për shkak që me nxjerr sa ma shumë ujë, ose një filxhan të vogël oriz, edhe 2 filxhana pak më të mëdha ujë për me nxjerr ma shumë sasi të ujit që na duhet. Xhenxhefel për shkak se thash që ulat na uzejnë mundimin edhe vjellës, ndërsa kësaj kemi mishtu pak krip Himalaja, të pas parasysh që kripa Himalaja përmban sasi shumë të lartë të minerale, dhe pse i ka dozat vogla, po në këtë rast se cili prej këtyre përbërëseve i kompletojnë ato minerale që na duhen edhe bëhet tamam një pije elektrolit.